që para disa muajsh, specialistët kudo nëpër botë paralajmëronin. The seasons are against us. When winter comes, we will find ourselves in a very difficult position. 2020 could be the darkest winter in modern history. Gjithnjë është thënë se viruset kanë shpërhapje më të madhe gjatë muajve të ftohtë. Kjo pasi dhe piku shihet çdo vit midis dhjetorit dhe shkurtit. Por kjo nuk ka të bëjë shumë me vetë virusin. Pra nuk është se ai bëhet më vdekjeprurës gjatë dimrit, por thjesht e ka shumë më të lehtë për të shpërhapur gjatë muajve të ftohtë. Arsyeja e parë është se gjatë muajve të ngrohtë të gjithë kemi prirje të takojmë njerëzit jashtë, që do të thotë se kemi edhe më të lehtë për të ruajtur masën numër 1 kundër Covidit, distancën e nevojshme sociale. Plus mushkërit aerosen më shumë ajër të freskët. Përkundrazi, gjatë dimrit detyrohemi dashje pa dashje të qëndrojmë midis të mbytura, ku edhe pse parimisht mund të hapet dritarja për aerosje, të gjithë e dimë se prej të ftohtit shumica e mbajnë mbytur. Pa aerosjen e nevojshme, rritet në përpjestim të drejt mundësia e shpërhapjes së virusit dhe sigurisht infektimit. Arsyeja e dytë pse viruset shpërhapen më shumë në dimër është se ajri bëhet më i thatë. Kjo mund të duket qesharake, por këtu qëndron kleçka. Meqë është ftohtë, avujt kondensohen dhe bien në gjendje të lëngshme, pra në formën e shiut. Në këtë mënyrë, ka më pak pengesa për viruset që të shpërndahen në ajër. Pa lagështirë në ajër, bëhet më e lehtë për ta që të lëvizin. Arsyeja e tretë lidhet me aftësinë e virusit për të shndërruar. Parimisht, ata që janë vaksinuar apo e kanë kaluar sëmundjen, fitojnë atë që njihet si imunitet ndaj infeksionit, ku qelizat e kujtesës, pasi ke kaluar sëmundjen, patrullojnë siroje dhe nëse hasin ndonjë virus, e luftojnë. Por me kalimin e kohës, fuqia dhe kohëzgjatja e imunitetit të fituar ndikohet drejt për drejt nga dy elementë: ritmi i vdekjes së qelizave të kujtesës dhe ritmi i shndërrimit të virusit. Versioni britanik dhe të tjerë që po mbijnë në vende të ndryshme të botës, sigurisht nuk e shndërrojnë tërësisht aq shpejt virusin, por na tregon se ai po ndryshon. Në këtë pikë, sa më shumë virusi të psojë mutacion, aq më e vështirë bëhet për ato pak qeliza kujtese që ngelen në organizëm të nxisin mbrojtjen. Sipas përvojës me koronaviruset e mëparshme, dim se ata që u prekën me SARS-1 kishin imunitet për 2 deri në 3 vjet. Statistikisht, ky virus priret të shndërrohet ngadalë, por gjithsesi ky është vetëm një krahasim. Testet serologjike, të cilët matin praninë dhe sasinë e antitrupave në organizëm, pas disa muajsh do na tregojnë saktësisht se sa zgjat imuniteti në rastin e COVID-19-s.